par policë gjatë sezonit verore dhe që shpërndanin sheshet e ujit për turistët. Nuk po flas për propagandën. Në më thënë, ju lutem, ta bëjmë se jemi një treshë shumë e mirë për që shmanë propagandën me sënë këtë biset. Ta po flas për efikasitetin e trupës policore, për te propagandës, për te kamerave, është e vërtet që aty në trafik, ku ne imbyllim gjamat, ndezim ato filtrat e kondicionerit, pavarësisht si është klima jashtë, ai polici ka marrë përsipër që ta drejtohet e trafikun, ka marrë përsipër që të rrezikojë dhe jetën fundi, ku ka ndodhur një aksident në një vend të rrezikshëm, është pjesë e detyrës, por duhet stimulu në pak bazë, duhet stimulu në pensionin që duhet dalin më herët oficerit policisë, nuk është një punë lehtë, bashkë me profesionet tjera, sigurisht, duhet stimulu me orët shtesë, se si që thashë, aty ka qenë ligji, se si duhet pagu orët shtesë, qa ka të resot, më thonë, thjesht, pas kënë marrë i vendimë, aty që hajtë se po ja paguim qune dhe orët shtesë dhe shqyqyrë, dhe pa nuk e shofë kështu, mendoj që është pjesë asaj praktike, si që thashë, që do shqitet si diçka e re, do shqitet si diçka e bukur që ti këndelim ca trupën tonë policore, që është një trupë gjëja e madhe policore, se kemi zgjedhjet mas 6-7 muajsh edhe duam sa më shumë vota. Shqyrë që të paktën ti mushet i t'i gjepi më shumë edhe tyre që e meritojnë. Pe po them. E qartë. Zoti Muzhaj, që faleminderit shumë për kohën tuaj. Ju përshëndes. Faleminderit që na u bashkuat. Jul, një koment të fundit edhe nga ty për kartat e policëve që tashmë do të kenë paktën kompensimin financiar ushqimor që nuk do të mund t'i përdorin për qëllime të tjera, thuhet në aktin normativ, por vetëm për dietat e tyre ushqimore. Tani, përveç kartave apo dietat ushqimore, policia është e keq paguar, dhe duke qenë keq paguar, gjejmë nga këto historitë apo operacionet e sotshme, siç ishte rasti që kishim përfituar 2 milion lekë efektive të policisë në rrugën e Komit. Policia, në të vërtet, ashtu si që vetë deputetet u rrisin pagën sa herë u teket atyre në kuvend, ashtu dhe policia ka nevojë që të rritet paga atyre, jo sa herë kanë nevojë efektive të policisë, sepse efektive të policisë kanë gjithmonë nevojë, dhe në momentin që ata nuk e kanë pagën, s'po them si pas standarteve europiane, por po them në momentin që nuk kanë pagë të kënaqshme, si që mund të kenë mjekët, se edhe efektive të policisë, të paktën ata që janë teren, ata që janë gjithë ditën rrugë, kanë nevojë për trajtim, ata kanë nevojë jo vetëm për trajtim pagash, por kanë nevojë edhe për trajtimin e banesave, ajo që u tha nga ish ministri i brendshëm Zoti Balla, por nuk e di të ketë ndonjë efektiv që ka përfituar nga ky trajtimi banesave. Me banesa sociale. Me banesa sociale ka shumë element që